Kolektivi artistik Haveit i katër vajzave nga Prishtina hapon ekspozitën e tyre të radhës të tituluar Dita, natë, nata, vjet në galerinë kombëtare të Kosovës. Edhe këtë herë vajzat erdhën tek publiku me mënyrën e tyre të veçantë artistike, përmes të cilës flasin për të kaluarën dhe të tashmen, por edhe protestojnë në të njëjtën kohë kundër keqpërdorimit të fuqisë së pushtetit. Ideja e instalacionit përqendrohet në trajtimin artistik të gjendjeve të caktuara fizike të trupit. Kjo është një hapësirë si mes vetes dhe ndërtjes, një hapësirë shpesull ku njerëzit janë lirë me dalë prej normave shoqërore ose prej mënyrës që shmenojnë që duhen me kohën ose që duhen mundësinë. Pra është një hapësirë mas gjume deri te ëndrime. Për qëllimin që ka ekspozita dhe performanca e vajzave, foli edhe kuratori i saj, Lulzim Zeqiri. Bojnë, pra po thamë si qytetarë, ndaj fenomeneve të cilat kryesisht të frymëzume prej ngjarjeve tona lokale, po që në anën tjetër prekin edhe temat globale, që është digniteti njerëzor, problemet gjinore, problemet e drejtave të njeriut, problemet e ndryshme, e që kryesisht e sumbojnë idenë e pushtetit. Heavy deri më tani janë të njohura me performancat e tyre, janë të njohura me intervenimet e tyre artistike, të fillu prej rrugës, ambienteve, evenimenteve të ndryshme, duke e përdorur një estetikë direkte të artit. Zeqiri thotë se nuk është hera e parë që bashkëpunon me Haveit. Ekspozita e kolektivit artistik Haveit, që përbëhet nga Alketa e Lola Sylla dhe Hana e Vesa Qena, do tjetë hapur deri më 20 shkurt.